Hashim Thaçin mund ta shajnë sa të duan apo ta mallkojnë për çfarë të duan. Ai është në Hagës, po na dëgjon si i thon një fjale, por si lider kishte kollçe pavarësisht në bënte dobi apo dëm. As 30 vjeç ishte kur firmosi marrëveshjen e Rambujes, e cila atëherë nuk është se jepte garanci direkte për pavarësinë e Kosovës. Përkundrazi ishte rezoluta 1224 në atë draft. Te mori më pas gjithat pushtet e mbështetje. Ibrahim Rugova, mund të bëjmë hajgare për çdo vesë apo dobësi të presidentit historik si i njëri, por vizioni i tij për një Kosovë të pavarur dhe në mbrojtjen e NATO-s doli eksaktësisht siç e mendonte dhe siç e kishte projektuar së bashku me krerët e perëndimit që i kishte ala atë ngushtë. Po sot, SBA, Gjermania e Franca po thon për ditë se i kanë dhënë një mundësi Kosovës dhe Serbisë për një marrëveshje, e cila nuk do të jetë finale, por iniciuese, që në radhë të parë thyen akullin e njohjes së Kosovës nga 5 vendet e BE-s, e që çon në njohjen formale në OKB, të paktën nga shumica e vendeve anëtare. E ky proces me një Rusi në qoshe dhe me Kinën në vështirësi është më mirë se kur ata ishin më të fortë. E është pikërisht kjo kleshka e rastit që i vjen Kosovës sot nga ato shtete që e çliruan shtetin më të ri në Europë, e administruan, e morën përdore e i dhan pavarësinë. Nëse marrveshja me Serbinë do të kalonte siç u gatitet me Vučićin dhe Thaçishin, me xhizat e Trumpit dhe Putinit do të ishte një gac që mund të ndiste gjithë rendin e ri botror. Ndaj Gjermania e Merkelit jo vetëm doli kundër, por e ndaloi me një forcë impresionuese, e cila së paku e ka dërguar Hashim Thaçi në burg, e sipas gjasave nuk e nxjerr prej atje pa u mbyllur marrveshja. Pasi Thaçi tentoi të bëjë marrveshje i vetëm duke marrë mbi vete rrezikun dhe fitoren. Ndërsa sot liderët e Kosovës po e largojnë nga vetja sa më shumë këtë çështje, a thua se bëhet fjalë për një punë që nuk e ka në ngarkim. Është detyra e tyre të marrin vendime për të ardhmen e Kosovës, e refuzimi i dy liderëve të rinj të opozitës, Memli Krasniqi dhe Lumir Abdixhiku, që të takohen me Albin Kurti, nuk është shenjë tjetër veç se treguesi dobësisë së tyre. Ata nuk duhet të rrinë asnjë moment pa punuar që të gjithë faktorët të bëhen bashkë në një qëndrim politik për kërkesën që SBA dhe BE tashmë e kanë sjellë të qartë: duhet marrëveshje para shkurtit të vitit të ardhshëm. Siç duket, shenjë frikshme dobësie është edhe sinjali që vjen nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe shumica në pushtet nëpërmjet Haki Abazit, që flasin kundër draftit që ka qarkulluar këtë ditë për asociacionin e komunave serb. Albin Kurti nuk ka folur deri tani, por lejimi i këtyre zërave nga shumica qeverisës së Kosovës është qartë se nuk ka siguri brenda tyre për t'i thënë po propozimit të SBA-s dhe BE-s. E keni parë Vučićin? Ka dy ditë që flet, nuk tregon asgjë për draftin e asociacionit, përveç se akuzon shqiptarët dhe perëndimin se bëjnë presion. Por shton se nuk do të pranojë asgjë tjetër veç se një marrëveshje të mirë për serbët. Çfarë e pengon Albin Kurtin të dalë të thotë hapur, të flasë se na duhet të bëjmë një marrëveshje tani, pasi tani po na e kërkojnë partnerët tanë që e krijuan dhe e mbështetën Kosovën, ndaj të arrijmë të gjithë një marrëveshje për të ardhur. Pasi nëse Kosova do të humbë shansin e arritjes së një marrëveshje, tani që Rusia është thuajse kundërshtare e të gjithë botës, ç'do të ndodh nesër kur ajo të jetë më e fortë? Rezolutën kundër pushtimit të Ukrainës në OKB e kundërshtuan vetëm 6 shtete. Të gjithë ishin me SBA-t që e iniciuan atë rezolutë. E logjikisht të gjithë këto shtete mund të jenë edhe miratuesit e antarësimit të Kosovës në asamblen parlamentare të OKB-s, ku nuk hynë në punë mekanizmi i vetos së Këshillit të Sigurimit. Ka një qasje krejt të dëmshme dhe provinciale shpesh në trajtimin e një marrëveshje ndërkombëtare. Madje mjaft prej tyre gjithologëve që e trajtojnë këtë çështje në ekranet televizive, përmendin rastin e Bosnjës ku dhe e quajnë shtet të dështuar. E për këtë thonë se modeli i Republika Serbska mund të jetë edhe rreziku i asociacionit. Bosnia nuk ka se si të jetë shteti dështuar, kur jo vetëm është antar i OKB-s, por edhe aderon në të gjitha organizmat ndërkombëtare. Natyrisht që është një shtet vështirë i menaxhueshëm, është nën administrim ndërkombëtar, por ky model që u vendos në Dayton në 95-ën ishte një kompromis mes Bill Clintonit dhe Boris Jeltsinit, që Rusia e kohës të mos ngelte thak në Ballkan. Çfarë nuk u tha këto vite që Bosnia do të shpërbëhet? Do të bashkohet Republika Serbska me Serbinë e Rusia do të mbajë atë shtet. Ja ku jemi sot, një vit më parë, NATO bëri një nga stërvitjet më të mëdha në Europë për të treguar se ai territor nuk i përket sferës ruse. Sot Bosnia ka një krye administrator ndërkombëtar që financohet dhe emërohet nga Bashkimi Evropian. Natyrisht nuk është perfekte Bosnia, por është një shtet multietnik që ka dalë nga gërmadhat e një Jugosllavie që u poq nga lufta e tmerrshme e viteve 90 e nga trashëgimia e përplasjes së perandorive të mëdha botërore dikur, asaj osmane, austro-hungareze e Rusisë së Carëve. Edhe Kosova sot nuk është një shtet perfekt, por së paku është një shtet, është i pavarur e ka një ushtri ndërkombëtare që e ruan, si dhe dy kujdestar të mëdhenj siç është SBA e BE. Refuzimi i liderëve politik të Kosovës për të arritur një marrëveshje për të ardhmen e shtetit, që natyrisht është proces dhe jo pikë fundore, është së paku impotencë, natyrisht edhe pa aftësi, por më e rëndësishmja në këtë rast është se nuk e kuptojnë përgjegjësinë e dështimit kësaj here në marrjen e vendimeve për të ardhmen. Albin Kurti e Vjosa Osmani morën atë shumicë votash për të vendosur pa shantazh mbi të ardhmen e vendit. Natyrisht jo të vendosin në mënyrë arrogante, por duke komunikuar me njerëzit dhe arritur konsensus me të gjitha palët. Por Kurti nuk mund t'i lutet të gjithëve, nëse nuk do Abdixhiku e Krasniqi që ka nevojë të rriten.
Për të vendosur njerëzit kanë zgjedhur Albinin, madje jo vetëm njerëzit, por edhe Gjermania e Angela Merkelit që e mbështeti dhe e mbrojti në ditët më të këqija të tij kur Donald Trump po e fundoste. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.